Princi i përsosur. Një herë një kohë në një vend të largët jetonte një princeshë e bukur. Ajo jetonte në një kështjell të madhe dhe kishte shumë shërbëtorë që i shërbenin. Por princesha nuk ishte e lumtur, sepse një magjistar kishte rënë në dashuri me të. Magjistari mizor donte ta kishte gjithnjë nën kontroll princeshën. Ai e maskoi veten si një maçok gjigant dhe e ndoqi princeshën kudo ku ajo shkonte. Vetëm një princ mund ta thmente mallkimin. Kishin marrë vesh se një princ do duhej të shkelte në bishtin e gjigantit, dhe kështu princesha do mund të lirohej. Jo shumë larg jetonte një princ i bukur. Ai mori vesh për princeshën. Kjo është e tmerrshme. Princesha duhet lirohet. Ministra, mos informoni askënd për ardhjen time. Se dikush mund t'a lajmëroj maçokun, do përpiqem t'ia shkel bishtin sapo ai magjistar të bie në gjumë. Dhe pikërisht kjo ndodhi. Sapo Ranata, macën gjigande e zuri gjumi shpejt. Princi shkoi t'ia shkelte bishtin, por papritur. O si guxon! Liroje princeshën më një herë, unë të urdhëroj. Unë ata e liroj, por kush do ju liroj ju? Unë e mallkoj djalin tuaj të parë që do lind. Ai djal do të lind me një hund të stërmadhe. Edhe ai nuk do të bëhet mbret nëse nuk e pranon vërtet veten, sepse mbretëria jote do ketë vetëm një mbret të përsosur. Kjo nuk ka asnjë kuptim, mendoi princi me vete. Djali im do e kuptoj me një herë sa i ka një hund të madhe. Dhe një hund e madhe nuk është një emet. Nuk kam se shqetësohem për këtë. Atë mëngjes, princesha ishte gruaja më e lumtur në botë. E gjithë mbretëria u gëzua, sepse magjistari mizor ishte zhdukur. Princesha më një herë u martua me princin. Princi ishte kaq i lumtur që u martua me princeshën e bukur, sa që haroi plotësisht mallkimin. Dhe ai kurrë nuk i tha askujt për këtë. Vitet kaluan dhe princesha, që tani ishte bërë një mbretëresh, lindi fëmijën e tyre të parë. Ndërsa mbreti ishte larg për punë, lindi princi hundëmadh. Por lumturia nuk zgjati shumë. Mbretëresha nuk mund të mbijetonte. Mbretëria, pa u shëruar ende ka humbja, u godit nga një lajm tjetër i keq. Ania e mbretit u mbyt në det. Princi hundëmadh ishte tani i vetmi trashëgimtar i fronit, por kishte diçka që nuk shkonte tek princi. O, zolt, është një hund normale. Gjysma e fytyrës të ti është mbuluar. O, mos fol ashtu. Ai është mbreti ynë i ardhshëm. Ne duhet të sigurohemi që kur të mos përmendim hundën e ti të madhe. Nuk duhet të ketë ndonjë arsye që ta vëmë në siklet princin ton. Është detyra jon ta fshejmë atë dhe të mos e lejojmë kur të ndihet keq. Dhe kështu ministra dhe oportarët vendosën të fshihnin krimin më të madh në fytyrën e princit. Çdo fotografi e njerëzve me hund të rregullt u hoq nga kështjella. Çdo shërbëtor, shërbëtore apo kujdestar u parlamentua se askush nuk duhet ta përmendte hundën e madhe. Gjithkush duhet ta lavdëronte princin dhe hundën e tij të madhe. Në shkollë, mësuesit shkonin aq larg sa ndryshonin krejt historinë. Ata flisnin vetëm për ata luftëtarë që kishin hund të madhe. Gjithkush qeshte për ata që kishin hund të rregullt. Ministrat bën gjithçka që mundën. Madje ata i kërkuan disa prej njerëzve më të bukur të mbretërisë që të mbanin hund artificiale sa herë që hynin në pallat. Princi u rri duke u admiruar dhe duke u ndjerë krenar për hundën e tij të madhe. Emeta ishte fshehur. Princimi fuqishëm, koha për kurorësimin tuaj ka ardhur, por ju jeni të vetëdijshëm për rregullat. Ju do të duhet martoheni që të trashëgoni me të vërtet fronin. Jo, kuptoj, ministër. Unë kam dashur t'i kërkoj dorën vajzës së mbretit të Pesfordit. Ajo me të vërtet është princesh shumë e bukur. Vërtet ka një hund të vogël, por unë kam një zemër të madhe. Do e pranoj të metën e saj.
Shumë mirë, o, i bukur. Unë do të shkoj me një herë të bëj marrë veshjet. O portarët dhe ministrat ishin mësuar të gënjenin për hundën e princit. Ata kishin haruar të informonin mbretin e Besfortit për këtë të med. Edhe mbreti u pajtua për martesën, por pastaj... O, princi im i fuqishëm! Princesha e Besfortit është më gjepsur fare! Ka lajme se një mallkim ka goditur mbi të! Ajo është mbajtur penk në një pallat të kristalt! Besfortit është në kërkim të saj tani! Çfar? Kur shkonzoj t'ja bëte këtë? Përgatisni ushtrin! Unë vetë do nisë për të qedur princeshën time! Dhe kështu, princi u nis me njerëzit e ti. Ndërsa ishi në mes të një shkretëtire, një stuhi me rërë e ndau princin nga njerëzit e ti. Kur ai u zgjua, e gjeti vete në një vënd të çuditshëm. Ai eci e eci, por nuk arriti të gjente askënd. Sa i uritur edhe i etur që jam. Çfarë të bëj tani? Oh, paprit, shtëpi është ajo atje. Zonj, kam humbur rrugën. A mund të më jepni pak ujë për të pirë dhe ushqim për të ngrënë? Oh, sigurisht. Tu keni i lodhur. E a këtu. Prit, hunda juaj është kaq e madhe. Më beso, kur nuk kam parë një hund të tillë të madhe, as të njëri gjallë, as të i vdekur. Çfar? Ajo befas filloi të fliste kaq shumë. Dhe huda ime ishte e madhe, dërsa e saja ka që vogël. Por jam i uritur, s'kam dërmën të debatoj me të. A, zonjë, jam ka që shumë i uritur, a më jem një diçka për të ngrën? O, oh, sigurisht, duhet të jeni shumë i etur. Se sua që ketje? Ah, unë do t'ju kërkoj njerëzve të mi, t'ju shërbejnë do një gotë me ujë. Ujë është jashtë zakonisht jetësor për trupa tanë. Më vjen keq, por hunda juaj është shumë shqetësuese. A ka qenë gjithmonë kaq e madhe? Së rini akoma duke pritur jashtë? Dukesh i lodhur, se nuk hynë brënda. A, dua që të shkeme të, por kam përshtypje se doni të flisi për hundën time jo në vënd që të ftoni një të etur dhe të uritur në shtëpi. O, sa shumë që flisni, hyni brënda. Unë flitë kam shumë? Unë? O, sa ti madhë, vetëm si jam i uritur, ba. Kur princi hyri brënda, ai u befasua. Kasollja u zbukurua me më të mirën e antikave. Ajo duke ja që pasur, princi u befasua. Shtëpia juaj është kjo? Nuk pas ka zgjë më pak se një pallat. Kush je ti? Kam humbur shtëpinë, kështu që ndërtova një për vete. Dgjoj, unë isha mbretëresha e një vendi të largët. Shumë kohë më parë, unë humba rrugën kur ne u nisëm për gjuhë e ti. Për fatë të mirë, kisha pasur bishuterit e mia dhe një pjesë të vogël të njerëzve me vete. Është një histori të rejse në fakt. Nuk e kuptova kur e bëra kthesën e gabuar dhe përfundova thellë në pyll. Kur dola, pash këtë vend. Unë u tregova njerëzve të mi një histori. Historinë e një mbreti dhe të një macje mahnitse. Por më besoni, macja nuk ishte asgjë në krahasim me hundët tuaj. O, a nuk dalë do njerëz të folëri për hundën time kjo? Ajo e hopi rrugën dërsa po fliste me shërbëtorët e saj. A nuk e kupton se kapimi i saj duke lomotitur shumë e ka sjella të këtu? A dëshironi të dëgjoni historinë e princit dhe maçokut? E, do më pëlqente. O, mirë. Tani që këm gulni, po filloj. Ky maçoku në të vërtet ishte një magjistar i cili e mallkoi princin kur ai shkeli bishtin e tij. O, tani e kuptoj. Shërbëtorët mësohen të njërojnë të metën e mbretëreshës. Ajo flet shumë, por atyre u është thënë të mos e përmendi kur. Si është e mundur që nuk i shet të metat e veta? A, më dëgjon mua apo jo? Si ka mundësi që nuk të ka shqetësuar kur hunda? Tani që princi nuk ishte më i uritur, nuk e duroj dot më. Zonj, unë ju kërkoj të mos e përmendi më hundën time, është e pasjellshme. E përmenda gjohën që ju flisni si një papagall, ose që keni një hund shumë të voskël. Hunda ime më bën të bukur. Unë jam krenar për këtë. Faleminderit për ushqimin, u po ju lë për të gjetur princeshën time.
ju nuk keni pasqyrë në palatin tuaj. Le ta zëm, nëse e gjeni princeshën tuaj në palatin e kristal, si do ta thyeni mallkimin duke i puthur dorën asaj? Nuk do t'ju pengoj hunda juaj e bukur? Me atë gjë të madhe në fytyrë, ju nuk mund të shihni as këmbët tuaja. Unë jam një princ i respektuar. Nuk do rrit ju kënaqet të merrem me ju me këto argumente të vogla. Do të largohem që nga ky çast. Kjo është e çuditshme. Ajo ka të drejtë. Unë nuk mund t'i shoh këmbët e mia. Kjo duhet jetë normale për shumë mbretër dhe mbretër të fuqishëm. Po ku di që ajo? Ajo as e kuptoi se më dha një mënyrë për të thyer mallkimin. Rrugës, tek sa ecte, princi kaloi nëpër një treg. Shumë njerëz tregonin me gisht hundën e princit, edhe e qeshnin. Jo, është e çuditshme. Të gjithë njerëzit këtu pas kanë hundë të tillë të vogël. Dhe ata e shohin dimën të çuditshme. Kjo mbretërisht e çuditshme. Por dyshimi kishte filluar tashmë të hynte thellë në mendjen e princit. Gjithkush e kishte hundën e vogël, por askush nuk duke i shumtuar në sytë e tij. Kur arriti në pallatin kristal, ai thirri princeshës. Princesh, jam unë, princi! Kam ardhur enkas që t'ju shpëtoj. Oh, më në fund erdhët, po çfarë ke në fytyrë? A është hunda juaj ajo? Mund të flasim për hundën tënde të vogël pastaj. Më lartë ngjitem një herë. Princi u ngjit në kështjell dhe mori dorën e princeshës. Mirë po, sa po ishte gati për ta puthur, pa që buzët e ti nuk mund ta preknin dorën e princeshës. Më vjen keq, princesh, nuk mund ta thyej mallkimin. Unë kur nuk e ka kuptuar më parë. Hunda ime që ka vërtet e madhe. Në mbretërinë time më bë të ndihemi përsosur me këtë hund, por është një emet. Dhe unë duhet të jetoj me të. Pristi, ju! Ju jeni e njëta grua plak që nuk dalonte së foluri për hundën time. Si erdhët deri këtu? Ku janë shërbëtorët e tu? Unë nuk jam mbretëresh, princi im. Më duhet ta maskoj veten që të tjerët të shohin të metat e tyre. Mbretëria jote u mallkua nga një magjistar. Për t'u bërë mbret, ju duhet të pranoni patjetër të metat tuaja. Dhe tani ju e keni thyer mallkimin. A nuk e ke parë hundën, princi im, tani? Hunda? Hunda ime? Oh, paska një madhësi të rregull tani. Kështu që unë nuk kam asnjë të metë tani. Jo, i dashur princ, ne të gjithë kemi të meta. Jo, nuk e thyet mallkimin duke zvogluar hundën. Dashuria për veten është e rëndësishme, por ajo nuk duhet na pengoj që të njohim të meta tona. Vetëm kur njohim gabimet tona, ne arrim të shohim atë që vërtet duam. Vetëm kur arritët të thyeni mallkimin, atëherë ju gjetët princeshën e bukur. Ne bëhemi të përsosur vetëm kur arrim të njohim të meta tona. Princi dhe princesha u kthyen në mbretërinë e tyre dhe u martuan. Tani mbretëria kishte një mbret vërtet të përsosur.